Rreth 62.7% e nxënësve konfirmojnë se dhuna është shpesh ose vazhdimisht e pranishme në mjedisin shkollor. Numri më i madh i tyre e njohin dhunën fizike, e cila kryesisht është e dukshme. Sipas nxënësve, dhuna psikologjike dhe kibernetike janë të pranishme në përqindje të lartë, tregojnë të dhënat në hulumtimin e organizatës Think Tank Analytica, të realizuar me 305 nxënës nga 3 shkolla të mesme të Shkupit, me përbërje të përzier etnike. Zdravko Cvetkovski, Zeflush Marku dhe Shaip Jusufi. Gjetjet e ulumtimit japin një pasqyrë dërmuese se sa dhe në çfarë forme ndodh dhuna. Një përqindje e lartë e nxënësve, pra 70% prej tyre, dëshmojnë për sjellje të dhunshme në shkollat e tyre, por nuk e denoncojnë për një sër arsyesh, duke përfshirë se nuk dinë se këtë të raportojnë, apo si të raportojnë dhe të mbeten anonim. Pyetje sa mendoni se mësuesit i kushtojnë kohë të mjaftueshme edukimit të nxënësve për parandalimin dhe përballimin e dhunës, 82.3% e nxënësve janë përgjigjur se stafi mësimdhënës i kushton më së shumti kohë këtij lloji edukimi. Pothuajse të gjitha shkollat kanë një kohë sjelljeje, si dhe një kohë qasjeje në rast dhune. Megjithatë, nga analitika theksojnë se ajo nuk njihet apo prezentohet para nxënësve ashtu siç duhet. Tek 43% e nxënësve, përgjigja dominuese është se dhuna ndalohet më së shumti nga mësuesit në shkollë, gjë që tregon për rëndësinë e rolit të stafit mësimdhënës në krijimin e një mjedisi të sigurt shkollor. Dhuna me bazë gjinore dhe barazia gjinore janë ende një nga temat më urgjente në komunitetin tonë, duke përfshirë edhe shkollat. Kur flasim për shoqërinë tonë, mund të shtojmë gjithashtu se dhuna me bazë gjinore trajtohet si një temë tabu, ku nuk ka edukim, ndihmë dhe mbështetje për vajzat e reja. Nga analitika theksojnë se sistemi arsimor pra shkollat janë jashtëzakonisht të rëndësishme në procesin e njohjes dhe raportimit të rasteve të dhunës, ku dhuna ndaj fëmijëve mund të zbulohet herët me qëllim të parandalimit të saj. Është rëndësishme të vendoset një marrëdhënie e hapur dhe e drejtë mes nxënësve, mësuesve dhe prindërve, sepse kjo ndihmon në uljen e dhunës në shkolla. Ky hulumtim është realizuar në kuadër të projektit Zhvillimi i Kulturës së Paqes dhe Parandalimit të Dhunës, si vlera themelore në sistemin arsimor në Republikën e Maqedonisë së Veriut, të cilën e zbaton Analitika Shkop, me mbështetje financiare nga Ambasada e Kanadas në Serbi, Maltë të Zi dhe Maqedoninë e Veriut.